Peshtma konfirmojnë që i kanë bërë vlerësimet përfundimtare dhe do doja që t'i kemë në skenë profesor doktor Zymer Nezirin, kryetari i URIS, po ashtu profesor doktor Adem Zeynullahun dhe njëkohësisht profesor doktor Hakim Ulliqin, të cilët për dy net radhazi i kanë bërë vlerësimet profesionale për t'i ndarë çmimet tashmë në natën finale. Juria, juftoj që t'na bashkoheni në skenë. Gjithsesi, që do doja t'ju njoftoj që nga çmimet të cilat ndahën edhe në edicionin e 9 të Odës së Llapushës, dy prej tyre janë të financuara nga mërgjimtarët. Çmimi debutanti i festivalit financohet nga mërgjimtari Bashkim Mirusha dhe çmimi i diasporës financohet nga një mërgjimtar tjetër, është Nuhi Mazreku. Gjithsesi, i falenderojmë shumë ata që kontribuojnë në ruajtjen e këtyre vlerave tona edhe në mënyra të tilla. Gjithsesi, falënderit për vlerësimet edhe juris, i kemi në skenë pjesëmarrësit me zipresin këtë momentin e ndarjes së çmimeve. Dua që në shenjë mirënjohje një duart trokitje për jurin profesionale. Faleminderit shumë për punën që keni bërë përgjatë këtyre netve. Dhe gjithsesi ftoj dikë juria do të marr fjalën. Atëherë fjala për ju profesor. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje kryetari i komunës, zotëri Ekrem Kastrati. Përshëndetje të gjithëve pra qytetarëve Malisheves. Përshëndetje përfaqësues të pushtetit lokal dhe qendror. Përshëndetje edhe për të gjithë ata pra që përfaqësojnë shoqatat e luftëtarët të ushtrisë qendrore të Kosovës, pjesëtarët. Unë do t'i përshëndesja në këtë rast edhe veprimtarët e Lëvizjes Kombëtare, intelektualet të kësaj jane, po një përshëndetje të veçantë edhe për mërgjimtarët nga gjitha viset pra që kanë ardhë në këtë festival. Një përshëndetje veçantë u takon edhe artistëve popullor nga viset e ndryshme të Atdheut. Në Odën Llapushës, pra në festivalin e folklorit të 9-tin me radhë, juria profesionale, pra unë bashkë me kolegët e mi, profesor doktor Adem Zeynullahun dhe profesor doktor Hakim Ulliqin, ju përshëndesin përzemërsisht. Edhe si vjetë, pra, si që patë, mbretëroj kënga epike, që është ndër më të mëdhatë e epikës evropiane. Pra, kjo na bën krenar, sepse vërtet në Evropë nuk e ka asë një popull, ma dje dhe popujt e mëdhenjë, nuk e kanë epiken pra në kaq shkallë të lartë të ruajtur të traditës sonë etnokulturore. Me këtë lloj këngësh, fatmirësisht, është shquar edhe vetë krahina Llapushës, ku mbahet ky festival pra në të dalluarit, Sali Ferizi, Ali Krasniqi, Sef Mleçani dhe pasardhësit e tyre. Personazhe të këngëve të kënduara epike në këtë festival ishin heronjt tanë epik nga Gjergj Kastrioti Skënderbeu e deri te heronjët e ushtrisë qirimtare të Kosovës, Adem Jashari pra i famshmi në historinë më të re të Kosovës. Për tekste, prap dy fjalë
si herën e kaluar, po dhe herat e tjera, duhet pasur më shumë kujdes hartuesit e tyre, se tekstet vërtet duhet të latohen të gdhenden për të mbijetuar pra në brezat që vinë pas nesh. Këngët lirike, po është në zëndë vend të merituar, krahas dokëve rikëteve pra dhe veshjive tona të larmishme, ato më të bukurat pra që i kemi edhe në jug, edhe në veri të Adheut. Valet lirike dhe epike, shumë të bukra pra në rënjë në traditën tonë të lashtë i lire, i dhenë freski dhe bukuri edhe më të madhe festivalit të Ode Allafushës. Por, kujdes duhet pasur edhe më shumë pra, sidomos me punën koreografike që të ruhet e të mbrohet tradicionalia. I patëm këtu edhe vegla tona muzikore tradicionale, por disa sosh fatkesisht nuk i pam fare, sepse muzika ishte nga incizimet pra, e që nuk do duhet e veproj kështu. Në fund, të nderuar të pranishëm, ata që fituan, vërdet janë të merituarit, po shumë të merituar janë të gjithë pjesëmarrësit e këti festivali pra të nëndit më radhë që vërdet ishte një ndër më të mirët që organizohen në vistë tona. I falënderit, falënderit shumë. Falënderit shumë profesor, nderë dhe knaqësi për festivalin edhe prezenca juaj në juri dhe tani është momenti i ndarjes së çmimeve të festivalit. Atëherë së bashku me jurin, e cila për dy natë radhazi ka përcjellur të gjithë pjesëmarrësit, të cilët kanë qenë në garë pra në konkurrencë dhe do të fillojmë me ndarjen e çmimeve. Pra, për çmimin e diasporës, e ftoj rapsodin Afrim Krasniqi, është rapsod në mërgim që të vije në skenë që bashkarisht të ndajmë çmimin, zotri Afrim, atër juria çmimi i diasporës. Atër çmimi i diasporës shkon për vëzrit Zogaj. Vëzrit Zogaj janë fituës të çmimit të diasporës në festivalin Oda e Allafushës, edicioni 9, i ftoj në skenë. Urime, faleminderit për pjesëmarrjen, kontributin tuaj në festival dhe urime për çmimin. Vazhdojmë tutje, do të ndajmë çmimin. Grupi më i kompletuar është çmim në festival dhe e ftoj që bashkarisht të ndajmë çmimin. Zotri Fitim Nimanin është mjeshtër i madh për ruajtjen e trashëgëmisë së kombit. Dhe juria? Çmimi shkon për ansamblin Superlind e Rushnikës. Urime për çmimin, i ftojmë në skenë. Urime për çmimin, faleminderit për pjesëmarrjen dhe kontributin. Atëherë vazhdojmë tutje me çmimin e publikut. Është çmim që ndahet në festival dhe sigurisht publiku ka vendosur për këtë çmim. E ftoj zotri Rasim Beçaj nga Romaja e Hasit që bashkarisht të ndajmë çmimin e publikut. Çmimi publikut shkon për vëzrit Bajrave. Atëherë çmimi i publikut shkon për vëzrit Bajraj. Urime për çmimin. Publiku ju ka vlerësuar, faleminderit për kontributin dhe suksese të tjerë. Një çmim tjetër i festivalit është çmimi i karrierës. E ftoj që bashkarisht të ndajmë çmimin e karrierës, çmimi festivalit
ish drejtoreshën e festivalit, zonjën Blerta Krasniqi. Juria, kush e fiton çmimin? Çmimi i karrierës shkon për Vëzrit Kryziu 2. Atëherë, Vëzrit Kryziu i kemi këtu. Dhe ja po vinë, faleminderit shumë për kontributin e gjithmonëshëm në folklor dhe juria ju ka vlerësuar me këtë çmim të festivalit. Atëherë publiku një duar trokitje çmimi karrierës shkon për dy zotrinë që kanë kontribuar ndër vite dhe vazhdojnë të kontribuojnë në këtë fush. Çmimi debutante më i ri është çmim në festival, çmimi Beqirgashi, çmimi festivalit e ftoi familjarin e dëshmorit Recep Mazreku të vijë në skenë që bashkarisht të ndajnë këtë çmim. Juria, ky çmim shkon për grupin folklorik Lashec. Atëherë grupi folklorik nga Lashëci, një duar trokitje për ta. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen, për çmimin dhe kontributin tuaj. Çmimi veteran i folklorit është çmim i festivalit që ndahet edhe në edicionin e 9 të Odës së Llapushës. Zotri Zymer Neziri do të ndaj këtë çmim. Juria, atë ky çmim shkon për Nazmi Hajdani Jezec. Atëherë nuk e kemi prezant, por gjithsesi e urojmë për çmimin dhe e falenderojmë për gjithë kontributin. Vazhdojmë tani me çmimet të tjera, Juria, apo jo, nga çmimi i tretë, do doja që fillimisht të aftoj drejtorin e shëndetësis në komunën e Malishevës, që të vije që bashkarisht të ndajmë këtë çmim, është zotri Hajdin Berisha. Juria, çmimi i tretë? Çmimi i tretë shkon për ansamblin Zëri Kosovës. Urime për çmimin e tretë, ansambli Zëri Kosovës nga Fush Kosova. Dhe vazhdojmë tutje. Atëherë juria, tashmë nga çmimi i tretë, kalojmë në çmimin e dytë të festivalit. Gjithsesi që secili nga çmimet kanë rëndësinë e tyre dhe gjithë kanë kontribuar jashtëzakonisht ashtu siç e thatë, por për të ndarë këtë çmim, pra është çmimi i dytë i festivalit, e ftoj drejtorin për kulturë, rini dhe sport në komunën e Malishevës, zotri Fitim Shalën, që të ndaj çmimin e dytë. Dhe kush e fiton çmimin e dytë, juria? Atëherë çmimi i dytë shkon për ansamblin Zëri i Arbrit Mirdit. Çmimi i dytë, Zëri i Arbrit, për ansamblin nga Mirdita. Ja i kemi këtu një duar trokitje. Ja pra, edhe Shqipëria merr një çmim në festivalin Oda e Llapushës, vlerësuar nga juria profesionale. I presim dhe pa dyshim që i urojmë për çmimin dhe faleminderit për kontributin tuaj. Çmimi i dytë i festivalit në duar trokitje tuaja, faleminderit shumë. Ansamblit, faleminderit shumë. Dhe juria, është edicioni i 9. Sigurisht gjatë gjithë kohës kemi thënë që po presim vlerësimin tuaj. Ne e dim se sa është e rëndësishme organizimi i një festivali të tillë, padyshim sepse kemi obligim dhe përgjegjësi. Folklori është një nga vlerat tona më të mëdha.
ka qenë edhe përgjegjësi për ju për këto dy natë rrobazi, por para se të shpalosim çmimin, do doja që në skenë të na bashkangjitet kryetari Ekrem Kastrati që bashkarisht të ndajmë çmimin e festivalit. Sali Eferis Krasniqi është çmimi i parë i festivalit Oda e Llapushës, pra edicioni i 9. Atëherë juria e presim kryetarin që të ngjitet në skenë. Faleminderit kryetar. Bashkarisht besoj. Atëherë kështu, çmimi i parë shkon për ansamblin Deçani nga Deçani. Në duar trokitje, thuaja çmimi i parë i festivalit Oda e Llapushës, edicioni i 9. Çmimin e parë, Sali Eferis Krasniqi, të këti festivali e fitojnë ansambli këngëve dhe valëve Deçani nga Deçani. Atëherë ftoj në skenë përfaqësuesit e ansamblit Jaku Jan, urime për çmimin, shumë duar trokitje, faleminderit për kontributin. E janë në skenë, po ju ftojmë. Duar trokitje edhe nga ana publikut, gjithsesi falënderime të veçanta që keni qenë pjesë e festivalit përgjatë këtyre dy natëve, pra këtu para se të përmbyllim. Dua të gjithëve t'ju njoftoj që aktivitetet të cilat përkrahen nga kryetari Ekrem Kastrati nuk mbarojnë me kaq. Diaspora, mërgimtar, nesër në orën 10. Kryetari Ekrem Kastrati ju pret në takim në salën e kuvendit në komunë. Atëherë, në orën 10, kryetari Kastrati pret mërgimtarët në orën 10, ndërsa në orën 20, do të ketë një koncert ekskluziv. Akoma duar trokitje, ju presim nesër në orën 20. Një koncert i jashtëzakonshëm me këngë popullore. Padyshim, kemi të ftuar edhe një nga grupet më të fuqishme ndër vite. Do të vijë nesër Trix në Malishev, grupi Trix, mos mungoni. Faleminderit.